Vlezër të pranishëm, Allahu Azza wa Jall në nderoj me këtë muaj të bekuar të Ramazanit, ku him në fillim të muajt, e pritëm me mall dhe ja po kalon shumica e Ramazanit, thuaj se jemi në prag të 10 të fundit. Dhe me këtë nënkuptojmë se jeta kalon atë shpejt dhe veprat e mira shfrytëzohen në kohë. Nëse nuk shfrytëzohen, ata kalojnë. Fitues është ai i cili është angazhuar dhe ka fituar shpërblime, dhe hiken shumë shpejt ditët, ashtu hik edhe jeta dhe kalojnë veprat. I lumi ai i cili e shfrytëzon. E lutim Allahun Azza wa Jall që këta ditë që i kemi kaluar, që të jetë i kënaqur Allahu Azza wa Jall me veprat tona. Vlezër të nderuar, dikuria tjetër të cilët e vërejmë në kohët e fundit, ku në për xhamia këta ditë fillohen të zbrazën. Pse? Sepse janë lodhur. Mirë po, është një send se njeriu duhet ta jep mundin këtë muaj. Dhe ndoshta shumica e njerëzve nuk e kanë kuptuar një hadith që pejgamberi alayhis salatu wassalam po thotë: Men qama Ramadanen imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai që emrin Ramazanin dhe e fal namazin e taravijës, një muaj ditë, i falen krejt gjunahet e kaluara. Me këtë nënkuptojmë, sikur në hadithin tjetër, që është mensa me Ramadan ai që e agjeron muajin e Ramazanit. Nëse një person agjeron dhe i lën 2-3 ditë, 4 ditë, 5 ditë apo një javë pa agjeru, a mund t'i themi këtij personit se e ka agjeru muajin e Ramazanit? Themi jo, e ka prish disa ditë. I ngjon i njëjti ai i cili i lën disa taravia, lën 4, 5, 6, 7, ndoshta edhe 10 taravia, e kjo e humb një mirësi të madhe, sepse ndoshta del nga ky hadithi ai i cili e agjeron këtë muajin e Ramazanit, edhe ai i cili falet taravin tër muajin e Ramazanit. E nuk është një send i thjesht, po është që të falen të gjithë mëkatet e kaluara, e kur të falen mëkatet, dije se Allahu të ka mëshiru, e pas mëshirës dhe faljes vjen shpërblimi i xhenetit, vëllezër të nderuar. Shumë njerëz ndoshta polemizojnë, mos mi fal 20, mi fal 8-20, dukush ndoshta i jep edhe zor mi fal 20 edhe i them halal i koft, ai që tan Ramazanin i fal 20. Mirë po mos i fale 4-5 ditë ose një javë 20, e pastaj ti lone vetëm se ka fundi edhe pak, diçka me mrije. Pse? Sepse Muhamedi alayhi salatu wassalam na dha përgëzime të mëdha, se tha shumica kaloi Ramazanit, mirë po edhe shumica e saj ka mbet. Pse edhe shumica e saj ka mbet? Sepse 10 netët e fundta janë më të vlefshme se 20 netët e para. Pse? Sepse në këto 10 netët e fundta, pejgamberi alayhis salatu wassalam e jep ke mundin në adhurim në ibadet më shumë se 20 të parët. Ku thot Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabi alayhis salatu wassalam fil ashr al-awakhir, në 10-in e fundit, shadda mi'zara, e shtrëngon të ripin e ti, u përvelte për një ibadet, wa ahya lejla, e gjallëron të natën në ibadet, wa stejka dhe ehle, dhe ngrit të familjen e ti që të bashkarisht të adhurin Allahun Azza wa Jall. Dhe jo rastësisht, pejgamberi alayhis salatu wassalam 10 netët e fundit e bënte edhe një ibadet tjetër, e cila ishte itikafi, që u mbyllte në xhami vetëm në mënyrë që të bën më tepër ibadet. Sepse njeriu kur është në xhami, i shkon mendja më tepër të bën dua, kur është në xhami më tepër ndoshta lexon dhe Kur'an, kur është në xhami më tepër dhe bën dhikr, dhe vetëm se ndeja në xhami është adhurim dhe ibadet, e donte që ta shfrytëzon pejgamberi alayhis salatu wassalam. Dhe ne i themi ai i cili i kanë hikur këta ditë, kërkon falje tek Allahu Azza wa Jall dhe ta premeson ata që i ka ikë këto 10 netët e fundit,
nëse këto 10 ditët e fundit i bën adhurimin dhe ibadetin, arrit shpërblimet mëdhoja vëllezër të nderuar. Po, pse? Sepse Allahu Azza wa Jall thot: "Ayyaman madudat", janë disa ditë të numëruara, shumë shpejt kalojnë. Mirë po, tha Allahu Azza wa Jall: "Inna anzalnahu fi lejletil qadr", e kena zbrit këtë Kur'an në natën e Kadrit. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, muaj Ramazanit në të cilën ka zbrit Kur'ani, tër Kur'ani ka zbrit në natën e Kadrit me tregu vlerën e madhe që ka kjo natë, dhe thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Men adraka lejletul qadr", kush e ka mri natën e Kadrit, adraka khairan kathiran, ka mri shumë mirësi të mëdha. "Wa man hurima khairaha faqad hurim", ai i cili është privu nga këto net të zgjedhura, që në këto net fshihet nata e Kadrit, atëherë ki njeri është privu nga mirësi shumë të mëdha të Allahut Azza wa Jall. E për atë njeriu duhet të jep mund se nuk ka natë që e ka kriju Allahu Azza wa Jall dhe që ka aq vlerë të madhe sikurse kjo natë e cila është nata e Kadrit. Për atë dietar kur ka thonë Allahu Azza wa Jall: "Inna anzalnahu fi lejletil qadr", e kemi zbrit në natën e Kadrit, ka thonë çfarë kuptimi ka? Një ndër kuptimet kanë thënë është një natë madhështore, është një natë e cila ka shumë vlerë dhe pozitë madhe tek Allahu Azza wa Jall. Se në të ka zbrit Kur'ani. Në ajet tjetër në surën Dukhan çka thot: "Inna anzalnahu fi lejletil mubaraka", ne e kena zbrit këtë Kur'an në një natë të begatshme, një natë të bereqetshme. "Fiha yufraku kullu amrin hakim", në këtë natë përcaktohen çdo urtësi nga ana e Allahut Azza wa Jall. Derisa kanë thonë al-Qadr, kuptimi tjetër është se në natën e Kadrit Allahu regjistron për një vjet furnizimet dhe regjistron jetën dhe punën që do t'i bën për një vjet. E kanë thonë në disa dietar, al-Qadr e ka dhe një kuptim tjetër, është nga ngushtica apo nga vështirësia dhe ngushtica e vendit, për shkak se zbresin melek në natën e Kadrit dhe zbret Gjibrili a.s. dhe mbushët toka me melek dhe bëhet shumë ngusht nga melekët. Është Qadr prej fjalës e ngritur, përcaktohet urtësitë e Zotit dhe zbresin shumë melek atë natë. E vëllezër të nderuar, pejgamberi alayhis salam tha: "Këto net janë 21 që fillon prej të hanën, 21, 23, 25, 27, 29, mirë po djetarë kanë thonë nëse i ka muaj 29 dit, edhe nëse i ka muaj 30 dit, atër ka mu si qifti me ro tek, e teki me ro qift. Mirë po aji cili 10 netet e fundit, i kalon me namaz, me 5 kote namazit, i kalon me taravi, kalon me dini namaz plus vullnetaret natës, aji që lexon Kur'an, ai që bën dhikr, ai që bën dua në këto net, nuk ka mundësi me e gabu këtë natë. Nuk ka mundësi me e huq këtë natë. 100% ai i cili zgjidh netet, edhe thot haj se vetëm se me 27-in. Nuk është e caktume, e vërtetume 100% se është 27-a. Shpresojmë, inshallah është e 27-a. Mirë po, djetarët po thojnë se muj si lëviz dhe vitet çdo vjet vjen ka 10 ditë dhe lëviz dhe nata e Kadrit lëviz të 10 netet e fundit. Mirë po ai që i fal 10 netet e fundit s'ka shanca pa e mbri natën e Kadrit. E këto është një vlerë shumë e madhe. Është një vlerë që nuk krahasohet. E pejgamberi alayhis salam i ke aq mundje, as gjellësi, siç e thënë dietarët, sikur ai ato të cilët vrapojnë dhe kur duan që të arrinë në cakun e tyre, në finishin e tyre, për të fitu, japin dhe më tepër mund për ta mri fundin dhe me dalë më i suksesshëm. Apo ata të cilët garojnë me kuaj dhe kur garojnë e japin mundin maksimal që në fund, sepse ai në fund ai fiton i fundit i cili e jep mundin. E neve na kanë mbetën dhunti dhe thesarët më të shumta në këto 10 netet e fundit. Pse vëllezër të nderuar? Sepse nuk na dihet jeta. Ndoshta ky Ramazan mund të thët lam të mirë edhe pastaj vitin tjetër
mos t'jesh prej tyre të cilët do ta mbrish këtë muaj. E nëse të kanë hik adhurime dhe ibadete, dije se nëse Allahu Azza wa Jalla ta ka caktu natën e Kadrit që vitin e ardhshëm mos me qenë në mesin e atyre, ke humbur shumë. E për ata Allahu Azza wa Jalla çka thot në Kur'an: Qila rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Qala kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Do të thojnë, o Zot, ata njerëz që i kanë hip veprat e mira, se ndoshta që ato veprat e mira bëhen shkak për të të futur në xhenet, do të thojnë, o Zot, na kthe prap në dunjë të bëjmë veprat mira. Kalla innaha kalimatun huwa qaila. Ata i thojnë vetëm se ketë si fjalë, wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ata e kanë një perde, ata e kanë një pengesë që nuk kanë mundësi më të bëjnë veprat mira deri më kur, deri sa të bëhet kiameti, dalin dhe të hapin llogari. E tash e kemi shansën që janë netët e zgjedhta, që Allahu Azza wa Jalla na ka zgjedhur, na ka privilegjuar që të japim mundi dhe mos të dorëzohemi, e sidomos të netët që janë netët më të begatshme, netët më të zgjedhta, që të marrin shpërblimin e madh tek Allahu Azza wa Jall, na regjistron për atyre që i ka liru nga zjarri i xhehenemit, se tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, është një natë e vlefshme prej netëve të fundit, dhe çdo natë Allahu liron, amneston nga zjarri i xhehenemit. E nëse ti e lut Allahun Azza wa Jall, atëherë dije se i e prej të privilegjumve. Për ata dhe Aisha radiallahu anha i tha, ja Rasulullah, tha, nëse emrim natën e Kadrit, çka të bëjmë? Çfarë lutje të bëjmë? Tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, o Aisha, thuj, innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. O Zot, ti je falës, e don falën dhe më fal mua. E nëse ti emrin këtë natë dhe ban lutje që të fal, dije se Allahu Azza wa Jall të ka fal, të ka mëshiru. Elusim Allahun Azza wa Jall që Allahu subhanahu wa taala të na falë, na mëshiron, na bën prej banorëve të xhenetit, na bën prej atyre që kemi fituar dhe derën e xhenetit, e cila është dera Rayyan, që do të hinë agjëruesit dhe do të na shpërblen Allahu subhanahu wa taala me shpërblime dhe dhunti të pakufishme të xhenetit të lartë, të xhenetit të Firdausit. Allahumma amin.